Tapjarët e urta, kapitulli 28, vargu 13, lexojmë. Kushti fshesh shkeljet e ti, nuk do të ketë mbarësi. Por, a i që i rëfen dhe i braktis ato, ka për të fituar më shirë. Tu shojmë se, a i që i fshesh shkeljet që nuk i tregon, nuk i rëfen, por vazhdon më madje të i praktikoj ato, a i, me siguri, thot fjallet për endis, nuk do të ketë mbarësi. Ndërse nga në tjetër, a i që i rëfen dhe kjo është kusht që t'i rëfen, thua të tek një gjoni që nëse ne i rëfen më katët, atë e përëndi e shëtë dhe që t'i fakt, dhe gjithashtu, i vetën që t'i rëfen, por edhe t'i braktisim ato, atë herë dhe përëndi e do t'i në tregoj më shirë neve, sepse ne kërkojmë të jetim si pas rrugës dhe urdërimeve të ti, duke ndërruar atë dhe duke esur në shenë të vitë.